Pagesa dhe paaftësisë për muajin dhjetor janë shlyer, por personat me aftësi të kufizuar kanë muaj më parë që nuk kanë marrë këtë ndihmë. Zëvendës ministra e Mirëqenies Sociale dhe Rinis, Bardhylka Kospiri, thotë se shpërndarja e pagesës së paaftësisë ka ndeshur probleme sidomos në bashkinë e Kamzës. Pagesat e muajit dhjetor do shpërndaheshin në kohë para fund vitit dhe këtë e arritëm. Patëm vështirësi, sepse jo në ministrinë tonë, ne arritëm të marrim masa që të gjitha veprimet të bëshën në kohën e dur, por kuptohet që kishte edhe aktor të tjerë, ishin njësi dhe pushtetit vendor. Patëm vështirësi në disa raste, siç edhe rasti i Kamzës, ku pati vonesë për shkak të procedurave që duhet zhvillonte pushteti vendor, megjithatë kjo ka përcyer dhe arriti që edhe banorët e Kamzës, përfituesit nga Kamza, persona me aftë kufizuar dhe të ndihmës ekonomike, t'i merrin në kohën e dur të gjitha pagesat. Me buxhetin e vitit 2014, Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinis synon të shlyejë të gjitha detyrimet ndaj kësaj kategorie, dhe duke filluar nga muaji janar e në vazhdimsi, kjo ministri garanton se shteti nuk do të jetë më debitor ndaj personave me aftësi të kufizuar. Tashti me fillimin e janarit do të bëhen të gjitha vlerësimet e të gjitha pagesat prapambetura, se do të fillojnë të menjëherë me fillimin e buxhetit të likuidohen. Do të merren masa që të mos ketë vonesa, njëkohësisht do të likuidohen të gjitha prapambetura të vitit 2013. Paralelisht me këto vendime, kjo ministri ka nisur në të gjithë vendin auditimin e institucioneve për të hequr nga skema e përfituesve personat abuziv të cilët nuk meritojnë të përfshihen në këtë listë. Ministria ka publikuar një numër të madh personash të përfshirë në këtë listë në Tiranë, Elbasan, Fier, Vlorë, ndërsa bëhet e ditur se ky auditim do të bëhet në të gjithë vendin.